Një njeri i vuajtur nuk kërkon shumë nga jeta, vetëm pak qetësi kur ersohen netet. Kam ecur mes plagësh që askush si pa, duke mbajtur buzëqeshjen kur zemra më qahe. Kam heshtur më tepër se sa kam folu, sepse dhimbja ime nuk dinte të kërkonte ndihmë. Dhe sa herë u rëzova në mes të stuhis, u ngrita përsëri nga forca e shpirtit. Tani nuk ëndroj madhështi apo laudi, sepse jeta më mësoi sa e shtrenjtë është paqja. Kur ke humbur shumë në heshtje e vetmi, mëson të kërkosh veç pak qetësi. Një njeri i thyer nuk kërkon shumë nga kjo botë, veç një zemër që nuk largohet kur vin lotët. Kam mbajtur mbi supe dhimbje pa zë, dhe kujtime që ende më djegin the. Pa çdo natë të rënd kam kërkuar dritë, mes kujtimesh që më lodhin shpirtin. E nëse dikush më pyet çfarë dua nga kjo jetë, do t'i them vetëm pak qetësi për të marrë frymë i qetë. Kam parë njerëz të ndryshojnë brenda një dite, premtime të thyhen pas një pendim. Kam humbur veten duke falur shumë, dhe kam betur vetëm me heshtjen në fund. Ka plak që koha nuk arrin t'i shëroj, sepse disa dhimbje jetojnë në shpirt, por ende që përpara, edhe pse jam lodhur, sepse diku brenda me jeton shpresa. Kanet kur kujtimet më mbajnë pa gjuhë, dhe zemra më rëndohet nga fjalë që s'u thanë kur. Por mëngjesi vjen më dhe pas errësirës, dhe unë ende pres një ditë më të qetë. Ndoshta një ditë do të vi ajo qetësi, ajo ndjenje që zemra ime kërkon prej vitesh, dhe të gjithë lotët që mbajta fshehur, do të tretëm si shiu pas stuhis. Sepse edhe një shpirt i lodhur nga dhimbja, lodhe duke luftuar me vetmi, dhe gjithçka që kërkon në fund të rrugës është një arsye për të jetuar i qetë. Një njeri veç pak dritë pas gjithë errësirës që ka pa,
sepse vetëm ai që ka kaluar dhimbje e di sa shumë vlen në qast pa qeje. Dhe unë ende jetoj me zemrën e lodhur, por me shpresën se një ditë do të jemi qet, pa frikë, pa mall, pa dhimbje, thjesht i qet. Vetëm pak qetësi për të marrë frymë i qet.